Si det arkeologjike në zonën e Gjirokastrës, si që është parku arkeologjike Antigones, betet një prej destinacioneve të preferuar që vion të vizitohet nga turistët vendas dhe të huaj. Kreu i këti parku Shkëlqim Guçe, pohon se në krahasim me vitin e kaluar, vizitu e shmëria këtë periudhë është rritur me 50%. Vizitorët e interesuar për të parë qytetin antik të Antigones janë të moshave të mesme dhe ato të treta. Janë dhe grupet posaçme të cilat janë të interesuara edhe për të parë apo për të bërë krahasime dhe studime si duke du t'jenë të historisë, të gazetarisë, të arkeologjisë, para të fushës së trashëgimisë kulturore. Në përgjithësi dominojnë vizitorët nga Evropa qendrore. Si pas Guçes, risi për këtë vit është shtimi turistëve spanjol dhe atyre italian. Më tepër mund të themi ka francez, spanjol, por janë shtuar shumë italianët dhe kështu që ai trend vazhdon dhe shpresojmë që kjo verë të jetë e nxehtë jo vetëm nga temperaturat e larta të atmosferës, por edhe të rritjes së nivelit të prurjes vizitorëve këtu në Antigone, të cilët vijnë me forma të ndryshme, nga shtegu turistik me këmbë, me mjete transporti dhe me karvane kuajsh. Në parkun Antigones gjenden shumë atraksione për të vizituar, si që janë kolonat shëditoria mozaiku e shumë objekte me vlerë.